Po le varikarin, u s'di se a lexor. Më të thonë, jo po ike në Dubai, si ike në Dubai. E, çoja 3K pra kësaj. Sa k do ti? Kontakto me supportin, o daja, thy jam një pizzijos, kontakto me supportin, shpjegoja, o daj. Po Shpresa, sa k do pra? 1, 2, 3, sa? Po le që shva ka hallin. Ha? Hallin, bre, I dele emri Rudi se qa emri ka, se va trego mashtrimet Rudi, Rudi. Qa goditje ka bo Rudi sot o kos. Ka fitu sot Rudi shumë për shit punë rime ta, sot e maj mirë, kre. Po. Iko. Sot e maj mirë është Shpresë, Se e rru leti por për ato të. Që janë 20.000 më Shishi, o zio, qaj një kë kozit, dy kë Shpresës. Me rob shtëpie, që i ke bo grupit, o Shpres, par Zotën që ju ke bo njerëz, o Shpres. Po janë milionera është o Shpres, nuk janë më rracak, ke 620 vet. Po, më jam ka shoh zotruna. O goca, pse bëni xheloze? Pse nuk çoni se ke plot goca ashtu në grup chat? Që keni investu si Shpresa, pse nuk shkruani e ju këtu? Po goca Me qenë rrini zemra ju, për i mori Shpresën? 3K kjo sot. 3K, direkt. I ka halla, Allah gëza. I ka hallalër. Lula mine. Ja ka boj Smetin. Kryta o, unë, po s'ma lexoj kush. Shive, shive, Uru. shive, shive. Po ik. Angjon, o Rud. E, Ja ka boj Smetin, o. e ti jep. Që i thu njerëzve, me 500 euro me vazhdu, i thom njerëzve mos mu fut lloj më rracakur, ju thon drejtën. Për atë punë ju thom. Po ju bëni të zhut, o palla, e i fut 500 e hesh direkt 450 që mrapsh lyp 50 që. Se direkt, sa ti futish O i zio, hisni. sa k do t'i japësh kësaj me, sa k? Direkt, sa ti futish i hisni. Si e ka O, emrin, zio. o zio, shko shtu, o zio, se po më shkru. Kur të mi dërgon, Shko të kallzoj une. Futem live të kallzoj sa kë. Alex, O zio, sa k do t'i jepni kësaj me? Jo do t'i jep njerëz, e jap sa doje, sa doje Shpresa, ro. Kjo do V shumë, o Sport zio, Vision. së ngopet, o. Jo, Po jo, 3K t'ja dhani rrafshit, 1K, unë 4K. 4K? Po së ngopet kjo do akoma. O, kontakt, fol. Kontakt, fol. Se si thu që përqindja e brokerit i merr ti 200 euro, po rop në pill farafist rrencit, atë ka marrë naj lek brokerit ty o kozak? A Kur i si ke cent. fut? Atë ka marrë Shpres naj lek brokeri kur i ke fut? 6 lek sa kam thonë atë kanë ardhë? Alex, O, o, unë një k o, kam, më murraca. shumë nuk kam. E, i rrafshi, që qa thotë o zio? O Alex, unë një k kam për Shpresë, thot, më shumë nuk kam, thot. 3K ja jap unë, për kokë të ropëve burreli ti jep pra. Po jepi ca k falso, vlla, Po i ke fut në kre- këto demo. No, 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 për zotën që ky, i jep shky. Edhe ka fitu ky. Po i rrafshit, jepi ca k falso demo, o vlla. O çuna, dëgjoni këtu. Me bosi me fut 500 euro, i jep një 500 për herë të parë bonus. Po nëse doni me tërheq 500 shën tuj, veç 500 sha bonusit prishet. Se s'ta japin, është normale. Po më mirë është me investu 1000 euro, se e ke 1000 a 1000 plus. O zio, po pse më fal, o E ke zio, pse 1000 pra. theti 3K më vlla, një k po i jep ai thot. Rob 3K. O, Një gëza, thot o vlla, një kam thot. Ani dhe ato të ta jep ty, kozak. Prap, E juve prap, që më shani këtu ju shifsha familjet në gojë. U bone bajat. Juve që na shani këtu ju shifsha motrat në gojë, ju shifsha më të fortin e fisit që e O ke. zio, si funksiono, o çuna, shkoni në Telegram, më prano o zio, o Ahmet, ka pranu. Që ku i keni se ju kanë pranu, keni 17.000 sa vet. Investu njerëz, o Mario Mulçakova. Qa bon, s'kuptoj sen. A i djamu Shpresës një dy kë? E, O Mario Shpres, Mulxhakova, një t'i japi, një k t'i japi si. zotën e kam pa blok, i mush direkt. Kam prova të eshtë. Nëse, seriozisht, nëse ma mush na i kush, tash unë vetëm... Po jam për ta mush Rudi direkt më dha. O shkuj në privat, Rudi ja që e pja afër, gëza. S'kam besim shumë lartë. Ah. Me ja mush, thot, shive qa thot Mulxhakova, me ja mush kur doj kjo, thot, më rëp shpi. o çuna dhe goca, Më vdek familja shu thar, po Gjoni. kokë çunit. Gjoni se jemi. Qyre, laga, laga. Po, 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 i rrafshit. O shatu, po, shkyr. Po shpres, Oj, po rrafshi. një sen, U, u hallaka. Po unë zi, a marrë një përqindje këtu edhe. Ej, unë jam të shumë nga shpresa, rë. O ti jap kreto kosti gjuj, mos rri leshi sa të verifikoj. Ja, është veç shakare. Të Po po myti vishin nga shpresa, rë. A ke gjujt bollër. Jena 7 veta këtu e zi e thot i japim nga një kë për rëp. Ore, pse se mush një shpresës, ai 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 t'ja mush i rrafshit, rrëp të shtëpisë. Po Ashtu ja mush Rudi pra thot. Jo, jo, i rrafshit tham fillim. O i rrafshit, mush i Ta trade rrafshit ta. bëjmë një javë, maksimumi 12 o çuna. 12 trade. O ti, o i rrafshit, Maksimumi. mush ja ti sot Se qa ja dalin mush e Rudi folin. nesër. Se qa dalin e folin se kam gjumë, fal për që tem. Ku i keni 620 vet, shtu? Sa trade qon Aldo se keni thonë ka 20, 30 kam pa do meme. Jeni 600 e sa vet. Hajde pak shkruni ka sa trade qon Aldo në ditë tregoni drejt. Maksimumi i tradeve. Hajde shkruni pak te grupi, 1. 1 2, 1 2 max, 1 ose 2 max, 1. Ju që thoni 20 trade më ditë e 40 trade, ju shkërdhef sharop se na i mbrojmë njerëz sikur duhet. Ja ku i keni, se janë njerëz këto, si janë kanë investu lek. Jo njerëz pallavra si jeni pa vlerë, si dilni e folni pa lidhje. Si qa thot i Okej? rrafshit, o ti, për bes. Ja ku i keni, ja. Ja ku i keni. Direkt jena tu fol. Direkt jena tu fol. Që ku i keni? Njerëz. Po ore mashtrus, a ju qif sharop në pillë se kam ajkën e Shqipërisë, po nuk kam mutin e Shqipërisë. Kam ajkën e Shqipërisë, jo mutin e Shqipërisë. Mutin O, ma kam shpresa. lanë ju. Le më të pse mërzitesh me legena, burvari karin aty në. O shpresa. Jo mërë kur po a, dalin tu mashtru, o vlla. O Po le vlla, dalin dalin, mo, po mashtrojnë, s'pun qa keti me stojnë, o vlla. Po le të mashtrojnë më tjerë, që plasi karit ju se Na mashtrojnë. shpjego tjerë, si me e, hi. Ua. Tani i Se rrafshit shpjego thot, shpresa, shpres, priti këtë sekond të kos. po. Shpres, lutem si mund është mja u shpjegu shty në njerëz se duan me hyn drejt marrë me të pa. Qysh si të m'ja u spjegu? Shkoni ta Instagrami i Aleksit, e keni linkun shtu në bio, hyrë në Telegram, bo follow enjoy, e keni 17.104 vetë runi se keni plot akaunte fake, kontaktoni me supportin shtyp një ashtu, edhe supporti ju kthe përgjigje. Nëse ka grakes, shtype prap. Hap Telegramin se nuk hapet linku. O vlla, shko shtu, Po le më se shko shtu. tallën ata më të Jo, jo, se s'ju hapet, o vlla, shumë herë s'ju hapet. Shko te Alex Visha, Alex V Sports Visha 1. E keni 235.000 runi se po bini me nej mashtru si mashtrojnë. Shkoni shtu, shtu, edhe bëni follow. Qif sharop ty që thu po mashtro. S'po hapet o zio, bëj enjoy, se bëhet. Po shpresa, një Fik kë një i ke VPN, nga nëse keni VPN, fik vonja prap. Ose po nuk ju hap, harrova krejt, prit një sekond. Është Po shpresa, Prit një i sekond. rrafshit thot një kë e ke sot nga i rrafshit, një kë e ke nga Rudi. Nesër. Nëse nuk ju hapet shtyp një ashta, e shtyp një open in extra browse. Edhe di ju del kështu. Kozak. Joy Channel. Edhe e bo. Sa po prit një sekond, ma si ka në puna për kështu, tash sa e qoj Aldo sinjalin, shiku e keni orën, Prit si tash jem të ta boj. ja ku e keni, Ashtu ja bëhet zi. ja ku e keni, ku është sinjal tjetër? Këto janë veç analizat e ditorës, ja ku e keni sinjalin tjetër, ja ku e keni, mas që doni me thonë, Po Laga, ti, laga. a do ja jep një atë Nuk këngë, rreziko mu një mbyll këngë? faqja çuna, jo. Se me pasi më rreziku mu mbyll faqja. Isha hyshtu. Po shpresa, O, Kozak, ti fol për veti se marovo, o, Aleksa, ja ka ja mush posh zotin Kozakut se maroj i shkreti. Valla e se thush ti edhe fjala jote, po i msheli sytë, po ja mushi një herë. No i rrafshit. Jo, jo, mushja kësaj ti ero ti. Jo, jo, ti, ti. A se ka la puna që shto për me mu. Se je, se je ka lyp, prit. Je ka lyp e të madhen. Si e marrë na herë o zio, po Ku me pranu? nuk duhet shumë kohë në gjëje zion tanë, veç ndjek Aldon, për që të punë është Aldo aty. Edhe Rudi s'ka pa di. Te që me po be Rudin. Po këta, që ki që ma ofendon kushërinin ti? Po jo, mos po ofendoj, jam të po shaka, po ta ofendoja kjo s'rritë këtu. Po pse mi thu Aleksit mush ati? Ha, qa? Po do lekë, vllai, do, do trending. O shpres. Kushërin shpresën. Po jo, mos e Me kam follow këtë mrapa se munë. s'mba akaunti me bo follow. Si? Ta shtu bre fol? A ko, s'fol me ta, që atë eshe me mua. Po jo, mos shkoj të them batë. Unë jam i pafajshëm. Bata, Unë e kam o bat. Po bat, vet. A, kush kush e bllokoi zonë? O Sam, Tash fol. Po pse e bllokove zonën o, se? o Sam, unë s'kam hake hile rop. Ose, O Nela, ju pranojnë aty. O Sa bas. ka rëndësi ka? O, Respekto rregullat se të shkrim privat, o dur se ti japu njam nja. Ty ti jap, se një, e ti jap. Ja të ka blloku Aleksi që po vjen me komentu këneja? Qa Ata the o mërthej unë edhe në emën të Aleksit edhe në emën timin. Dy mërthime me njerë t'i bëj. Bon, bon është. Nuk e di se me ka e pat, po me mu se ka se rëp shtëpi unë si bëj gjan, se mu... Po, po i foli vllajt e ka vlla Aleksin, kështu që Po. O Sam, shty për si për në surrat ka me tra, po mbane qa mu jam i pafajshëm. Jo, jo, po erdh njëri këtu tha erdh kjo hajduti tjetër. Do të thonë ti isha hajduti i parë që isha aty, pas ku Unë e ti ishim motrën atije. Shpresa, a s'ki ka, a s'ki psi moderator këtu a? Po më në kam? Hola? Po në moderator ti që në tepelen do. Po kot, Jo në Tepeleno, është punë kemi Tepeleno, më bat. Po shpres ma bërë glisht bëj follow mrapa, a mirë, shot? Unë ta bëj mrapa se po thu s'ma bën i cijë se sa t'u bën. Ku mbet kozi, po erdhi baca tani, Ula, po do je të menet këtu, serioze. Ah, që ta rrudh ky boca. Boca ta rrudh ky. A erdhi baca, do të menet serioz tani. Veç prej bocës, prit se më të bëj. po shpresë, sa të vish ne ajo? Po Semi, atë ka kariku në njërë ti shpresa. O, kozak, sa mut? Më po të pyes më valla, po i thu zios më kariko, unë s'po të them ndonjë gjë. A do luft me Semin që ta shokos? Jo, bacën, si ta dukam luftë me Semin, unë tallesh ti. Vesh me Semin që nuk bëj luftër. Baca është baca, burr. Si E mund kam bëjmë pa luftë ja me hap bacën? rrugën direkt rop të kos. Të bona. E hap Baca? se ka po herët. Ja, s'ka po. Ja të pam gjithë kujna, u thënë. Po do të takoj edhe këtë parku i ditë, mos ki dert. A man o Sam, se për zotën s'muj se më shajnë njerëz të Sam. Të shmëjmë në bo follow Aleksit. A, e, pranoj. Po Sam, bë follow që është account i ri, të lutna. Bona, bona. Ju një Po, në mytë me se. Treshi këtu. Kaloni anena i sekond, boni follow njëjtë, ose vish klikoni te emri tina. A, se unë shumë faleminderit për gjithçka vlla. Shumë, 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 Sam, shumë faleminderit. Nairobi të duhet me fol. Po ti Gjergj Kastrioti, ike ike për leshti, hajde. Shkove. Ja njerëz të pistë, o Sam. O Sam, kam me ta bo një dhurat, kam bo një boost me një vend, me një qytet, po s'ta kallzoj se ku dhe kur ta bëj. Ah, tash e kuptova kush janë këta Alex. Ha, Këto, këto, ja, këto e kanë me drejt ish. Shpres, mbylli, mbylli vesht. Si që kishtë në drejt. Jo, këta si ja u kena vjedh motrën unë e ti. Bravo. o të kam thënë, po të s'mbeso. Si mi fut pik, do çuna, shkoni me pa kontakto me suportin se më plaset e burr. A po më kariko dhe mua zio po. Rëp të mush semi pra. Ta mush. Jo, O, Sam, Semi hajde do ma t'ja bëni mush në shok. pesë si. Jam të të kërkush tash ti, a jet ja mush kozakut? Jo, Katër bash shë me mush ja. pesë. Ha? Me 4 shë me 5 shë. Oj me të të ja se. Tani mu e gjete o zio ma Rëp kalove, mushja, mu pash nerin mushja, se unë ja kam mush një 15 herë rëp. Jo, jo, i dum prej te o zio, jo prej Semi. Ti si prej me, o plak, se më rëp shtëpia e sot kam dashur. Me Semi me këto, po, po tu merte do i thoshim. O ti, o ti zotni, biri mër Semit, ta mushën e Semit. Që? Po, unë jam mund dhe po në gjujtë Na, pra, kundra ta e mund. Aleksit. A, zemën, je në rregull, je të gjytë kundra Kozakut, se je ti në vogël me të vogël, unë jam me shpresën. Je fiks, te puna jeti. S'ka lidhje. Ta musha galerinë, s'ka i dhojnë kësaj. Edhe ta qova prej Nairobit. O koz, rob shpia, mushi o mik, fol qa dushti. Pa valli qoftë, mush edhe herë tjetër. O Sem, për cilit rob? Nairobi, Nairobi, jo A Nairobi, okej. në Afrikë. La Afrika. Ej, unë tash du me ndryshu, s'du me thonë mo, mush ma ne, po du me thonë plotëso ma ne, se ma keni marrë këtë fjalë shumë keq. Edhe ju, ju dy keni folë për të mushme, teme. Unë e qështu thom, se ju e, ti e din që na flasim qështu. Ej, Ti e ke të zopë. o Alex, Ha, sa? i kom bo njërit një zbritje sot për një punë 320.000 euro. Zbritje? Ishte në pyetje 44 milion 320.000, thash pelo 44, që 320.000 që thash merri. Ja le fiks, ha? Ja lash fiks. Ta angsha zemër, rëp. Në gjë mu. Radhën tjetër, ose bo zbritje, po t'ja mushësh kozakët, rëp, se e ka qef. Po koz, po pse po që jetë se ke qef, o bu. Po pse ma zio tani më ka zënë mu? Po 44.000 me t'i dhonë tyje. Jo, Sem, 44.000. Kom qaj ke bo kozakut, si të të A i pranon 44.000 o koz? është Direkt. O buta, po kokë trove shkjo mundësia jote, o kozak. Fuj bra. 320.000 mër me rob të shtëpisë. 320.000 o Sam. Rob kam 320.000 i ka Na falë kishin sot. qitë prej hallëve o Sam, rob të shtëpisë. Na kishe marru punë o. Ja kisha Ja kisha mushën e shpresës, rob të shtëpisë. O po dom. Po po që të thot po mër. Po trendi Leo, po. Leo, apo të gjenë babin që apo dhe to Leo. Po preti herë o ti më më na gatro se unë të ti do në kohë mrapa, por preti herë se ti ato të më japish mu, unë jam mushi kësaj, se unë kam qef mi nda me kret. Po si do jam mushë sot zio? Njëshe njëshe apo avash avash? Rob të shtëpisë, Direkt. 150. Po i rrafshit, no, bro. I rrafshit. Shumë shumë faleminderit. Shumë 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 faleminderit. Kozak. Pse bëhesh pul kur ti semi? A këni na je tregon ti më mos. Po Julian. Po tani kena respekt për bacën, re, e respektojmë. S'dum ta mërzisim. Nuk mërzitet baca, re. Po, Budallën. Po Sam, qa menimi ke për Kozakun, kallë të tretë? Allah mos më del Llogaria knena. Veç transport 3 milion e 360 mijë euro. Ishta po me një në dek herëpën e tyje. Ishta po me një, rëp të shpis ti o, o Sam na bo për trejt si pjecame, bol kam lujt rëp. Po ti, ti na shet faqe bardhë që aty rëp të shpis, si grup. Pa pa mosh aty kish na lujt Sam rëp të kish na tung. A rëp të shpis me të madhe kish na lujt Sam. Lene, kës. Për ti të e bona, e bona, e bona, kës e bon. Edhe s'du ma bo hiq. Rëp të shpis të kam marrë edhe më ke thënë mos e bë. E, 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 pret, se pret. Shkjo punë është diskutu, na për kudo. Sam, Por jam petu më vlla dhe Ose- për këtë tatuazh jam petu, i kam bërë vlla. no, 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 kozak, në gjë këtu. A di që më tha baca, mos e bo tha se kanë metal. A di që më tha, mos e bo tha se kanë metal, më tha, mu le tallën i thash, kush do tallet? e? Qa tha? Po ti me Mos e bo se do tallin, Ndjem tha. krenar mër pis. Pa shu i thash, unë jam krenar me të bo ty i thash. Po a e shef qa tha Semi, tha që të kam thonë unë që më vjej nati mu. Jo, kujt mër? Ah, që ku e ke? Sa jemi, pyete. Jo, jo, s'ka thëna shumë vdek familja. O këzak, që janë këto intriga, o kos? Jo, më më vdek çuni si kam thënë gjashur. Për Po. kokë të narë, si kam thënë gjërë. Oj rrafshit, këtu ka intriga, era tradhtie. Era tradhti. Era tradhti. Ja, era s'tradhtojnë, vesh unë tra, vesh tradhtar që s'jam. Kur pasha zotën. Dhe bon. Tani o zio, po mu s'do më jepni në i karikim, valla. A? Erdhi baca. O bac, atë shkrujta më the le mos e bë se kanë për tall do të vejnë loje kënane që tash s'ma kari kush s'ka pidh motra që më tall. Tu jetë vërtetë tash, tu jetë vërtetë deri në fund. Po, Ka dhe ku jetë hatri nëse ta bëj. si? Dhe jetë hatri dikuj nëse ta bëj. Kush ishte ai? Ja. Le se merr seriozisht ky. burr. Tregoj, tregoj se O zio, a di ç'i thash? I thash Ha. unë ty do të bëje, por kam asë ngel hatri Aleksit. Po xhelozohet. S'ti the? Ja se ta, vera shi si kam thënë. Ta dhe më burr. Si kam thënë fare. Jo, s'tha që më tha vetë ky, tha mos e bë tha se kanë me tall do të vejnë lojë e kështu. A ke marrë vesh që shpresa e ka shpinën e shtramt pak. Atë Qa thua? Atë pjesë kurrizore. Ku e ke pati se Po te Ku e ke pa, pa, ti, qash- Sem? Qash, qash thellë, o Sem, preti herë. Ku e ke pa? O Sem, E kum pa, që unë ju tregoj ku e kum pa. E kum pa i ditë ka qenë tu i drejt flok në banjë të vet, edhe shpinën e ka shtramt tu nejt ulur, pse që rrin ulur njërin krah. o Që 5 Sem, vite që shtu kjo rrin. Ka vështirë. o Sem. Pa hane e qofi, mos Po pres. menon, po menon që e kam shpinën e Mori shtrenjtë. më se e kom kusherin, mos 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 u prallni këtu. Mos sinqerisht ju e them. Ropta kush sa tu prall, jena ta bo shakat për bashkë. E ne kjo me ne, edhe ne me ta. Ashtu, A po, shaka, ashtu, po. ofendu se kena pre kërkun. Kuku për mua se qa kam fol për veti, Kozaku, në orën 9 kema djashin pjellën e samës, kur ta lëshojnë për balkoni. E po rob të shtëpisë, kur zonë ndoshta e kam edhe një dy ditë fat. Ha? Po bac, ata bëj atë tatuazhin o vajon. Kush ato hin? Ta bëj sot Ju live kam me pranu, rob shtëpie. kontrollonja, se ju kam pranu, ju që i keni shkryt rrugdit. Ju kam pranu për zotin, ju pranova. Se ato operator. U Po marrë me zio, ta shpinë. marr ato që bë tatuazhe, ta bëj live komplet shtëpinë. Bane! Bane e po në burro, kozak. Dakor. A di qa më tha Semi, rë. Mm. O Sem, atja tregoj qa më the? Tregoje tash Marcin. Ngjaj, masi e fola e fola. O kos, tha, po të ma ketë bo kozaku, si tha, në fillim, herën e parë që i ke thonë, jam kanë i gatshëm m'ja la krejt borxhet e m'ja bo edhe një biznes në Shqipëri. Jo, jo, nuk du biznes. Vesh Do borxhet. që marrë sikletën. Aha. Nuk du biznes. Larg. Ma plasim biznesin. Në gjo pak, o sa, mund lek nuk kam qatë shumë. Se unë jam i qik tifozgji, bigjozgji pak e nuk as më rrinë, nuk më rrinë gjep lek. Për zotin kam folë sot me ta, i kishte pas do hale. A bona bashkë e ja lajmë që të borxhe se rrop të shtëpisë. Unë ja kam premtu edhe t'ja jap edhe i dorë, se gjuna. Sa të ka marrë ty zio? Të 40 që. Keme dhënë dhe i 50. U ti pill sa me po jo të po, po as si mut s'ka me të bërë. 90 mirë. Jep ti për të shoku. Borxh RS6, RS6 se kam borxh për ditë debil. Po ku jena marrë pse se na tu fol tu me ca budalliqe. Pastaj kush është ai që s'ka borxhe? Borxhe ka dhe Amerika budallë. Sa jemi sa borxhe ropt? Po mi semi, jo, di dhe gjë semi. Semi s'los biços o zio. Pa të losësh biços. Unë për shembull s'kam borxhe. Ti s'ke borxhe, ti e ropt e motras mund të kesh njëri pa i pas borxhe. Unë kur s'kam borxhe, as edhe një njerit. Hajde, hajde, sa veta kam gjyq. O Black Mamba. Jetën Se- Po zio, ta bëj tatuazhin sot o shok, ajo prezent tur. O ropo. Bojo kozak, Unë s'jam tu e bë për interes më burr, se për interes se kisha bë hiçër. Ja, ja, prano që e bën për interes, mos ja fut kot. Po për Ore, do ta bëj se do më bëj punë. Ja, ja, Do më do bëj gjo, ner, do ta do kem gjo, aty. do gjo. Po Nuk zio, i sa maj vite krah. ka ky ky gifteri këtu që Nuk e i kam maj bërë? krah, nuk i maj krah. Për zotin si maj krah, se s'mi intereso, kur të flas, nuk rrënj. Kam qef me fol drejtën. Për zotin, Kozaku, edhe sa herë si vite me mu, e respekto Sajmin fort. Për shit zot, edhe kur flet e respekton të folme. Po do të respektu më zio, pse mos me Dash respektu? fol një qa doni, dash se unë s'kam Po Semi veç të mira na ka bë më zio, pse mos me respektu? Për më? zotin. Rëp na ka realitet. gjujt lek, na ka dhënë lek. Pa, çaj çaj kam bë unë Semi trup. Unë s'di Ja, të ja, kem bërë për një me gjë fol për ka fol Semin. mirë, a gjuna mi hi tjetrit na. Po me rëp shtëpi pa, e ka tash. bë veten, o dha me fol mirë. Për interes e respekton o zi. Rëp shtëpi edhe në Rëp për privat, interes tani kush ka mu ka lek. fol mirë. Po daku, mu më ka, më ka respektu edhe me lek e na ka gjujt 1 milion herë. Mu më ka fol Po mirë. neve, na i avion na kanë gjujt e qia rëp nuk i harrojmë sot e kësaj dite njerëzit. Po një avion, 50 euro. Tani Semi na ka gjujt miliona vlla, jo veç mu, po i ka gjujt. Ke gjithë- sa dush gjithë. edhe nga ato që i nimon e në privat shajnë e më live folin ndryshe. Kështu që Kozaku flas realitetin. Po s'kam pas arsye ma, me thënë një gjë për Semin. Hajde ti laj këmbë, i kam thënë pra hajde ti laj këmbë se e meriton e bir, se ka nimu gjysmën e, e Shqipërisë është. Se mos më, edhe Aleksi edhe Semi, të dyrë. Ka me dalë në protest, më fusin në burg. Pak halle kam, kam dy kalamaj me rrit, të vegjël. Shkoj edhe në burg, më fusin 4 vjet për protest. Po i ka vllai, ju do doja shumë të isha edhe unë me ju, po nuk ma ma bytha se më fusin në burg është. A, lepur, thot njoni, por nuk ka lidhe lepur, o burr. Rëp të shpisat e kalzu drejt ju e ofendoni ja zak ju koftër. Po të fusin në burg më zio që kë- o zio, po më ka arrestu policia për i bidon ujë që kam hull para dy vjetësh. Më kanë hull që kam hull i kanaçe birri qifsha motra. Tani qa? Po Sem, kur është kur janë zgjedhjet, mor? Me datën 7. Ky Semi o zio të kishte të kandidat ashtu dhe kish fitu. Rëp t'ja kish shi pra. Ja kish shi motrën që kërë. Roshie. Baca në i, në i, në i ministër, në i deputet i madh fare. 7 janar. E Po kishte çuna dhe fitu, goca, rëp unë të nuk po Sem e ju kishte hy. fitur. Unë nuk po ju hyj, e? Anej, po Ka do votoni, veç du t'ju pyes i herë, ka do votoni? Po ba, o ti, se, o ti zio mos ngeli atri, po unë Semin. Jo, jo, është Agimi PDK-n, a Rëp të motra pra për kokë familjes nëse nuk e kish fitur. VV-n. E di pse do ja jepnin votat e, Semit o ti zio. Arsyeja. Se e din që ka biliona dhe nuk vjell. Dhe mos kesh të voto kush. E pse nuk bëhesh o Sem me shku me votu, ë? Votu? Nuk ngjohesh. Unë me votu? Me shku me kandidu, o burr. Për shembull, për shembull për marrë. Ha? A e kisha lonë unë kushërinën teme e me shku më marrë me politikë? Jo. Pse me lonë unë biznisin tem me shku më marrë me budallaqe e tjerëve? Unë me shku atje me konkuru edhe me fitu, unë i qoj krejt të shtëpia, valla, i njekin Izrael, krejt. Tani dikush shkon në Izrael, dikush në Katar, u kry puna, po i njeki krejt jashtë i qes. Aty du të me shku me punu, Alex, unë e për me punu, jam të punu në firmë temen. Edhe s'po më mi dalë. Fix thotë. Po ti ku kemi dhënë votën kësaj radhe? Oj, Godfather. Une? Ha. Po tim të Nuk nuk ngjova. Shoku tim të luftës. Agimit. Është i vetmi person që s'ka mujt njeri i gjallë me korruptu një sekond. Seriozisht, ha? A që më e do se ne e kemë edhe... Po, Zotnia, zotnia ka ardhur edhe Agim Ziko shumë i mirë. i ka dalë zot popullit në luftë. I ka lënë të gjitha kushtet e veta se ka qenë si gjeneral tu tu jetu mirë boll në në Kroaci ka ardhur, da. Edhe Po pse o Sam? Pse o Sam? Ushtarët e UÇK-s nuk vlerësohen shumë. A na mos- a, a, se s'janë të vlerësuar, nuk nuk kanë se ju japin meritat që duhet mi u dhanë. Si ka mundësi? Nga populli, nga populli, nuk janë të vlerësuar. Si ka mundësi? Kanë dhënë jetën për to. Jo, nuk janë ashtu. Ore, da gjani këto se në privat, mos, ore, unë dali keq gjithmonë, le të dal gjithmonë unë i keqër. Unë dali ke, ti dali keq sa dushër. Problemi është o Alex. E, e kanë dorë Arlin 30, 50, po hajde se e dim, për shumë tjerë. Kur të Po, më fal, o, se. Kur të qitsh popullin, kur të qitsh popullin në varfni, ti manipulon me popullin si dush. Pa e di o GK, për atë punë jam të të thonë, o vlla. E di. A e di mër burr. Së me në njeri rahat më burë që një janë. Çfarë ore do të vini prap par zotën të vi prap në qytet? Pse? Semi, Semi është të gjithë. Po pe di po thon pse, pse, pse e, Se janë këto dhurata, o dzio, se kena pa kurrë më me rob shtëpie. Sa të bukura që e kanë. Ej zot. Gjyna kozi, po pse më gjyna kozi, jam të vdeka. Budallej. Unë hyna me bo muhabet. Si shikon kozaku, po i shofer se janë dhurata, janë lek. Si shikon, dhe që të bëj, të vras veten, ti shoh pra. Hajlosh. Sa shkoj o GK? Ta marri shok se i ka vu, ë? Edhe... Po Julian, ta marri shok. ë. Po çuna s'kena kujt marr lekë, Ja, ta e kena dorë bixhozër. Kena marr numra, llogarish. Plak, hiqe o plak, hiqe o plak, se boll je fitim. Mos bo ta fmarr. Po moderatora, i që këta që shajnë, këta njerëz pifsira. Me ato këtë, që u bë o zi, harrove fare. Pa marak se ka arsemi. Ma hek këtë lodhje mu më. Por s'ma kanë verifikuar që ta counter se do t'i kisha hesh e t'i ipsh aty rëp. Që t'jesh i knaqët. Aman o moderator, Tuk se detit të kanë li syte, së qetit, si ke bukur. Baca kanë të e zi, o zi. Se... Valesio, Zio. Baca Saadi du majet, se mos ka punë me bo, ka maru punë që ka pas me bo, plak. Ko, qa po don me të gjujt. Asi gjo, zemre mos gjuje, po. Asi gjo, s'do, vllai. Shpresa është në rregull, ë, Dina, po makinatja, çka vlla? Çka ki kështu, çka janë more qikat ka xheloze kështu? Që është kjo punë? Seriozisht, pse janë qikat ka xheloze për ty o shpresë? Di vallai na lexon tim përkundrazi që kurrë as nuk foli për për vajza, as nuk foli Ti për bravo dhe i mbron, për zotin, i mbron, një një I mron, i mbron mron. qinin femrore fort. Po, e unë nuk e di pse më kanë kaq Ja? E di pse më kanë Nuk po thon për krejt, apo kupton se unë kam edhe këto për një me femna që më e, kështu më suportojnë edhe më vinë live-in tem edhe flasin edhe më shkujnë shumë kështu në privatësi. O, moderator, bëni blocker. Shumë, e, shumë më kanë inat. Da me thonë që, që ke e bukur, 100%. Ajo ka po bukuri edhe ma të madhe, unë ndoshta jam ndër të mesmet, ama s'e di pse. Karakteri ka të boje shumë, shpres. O Sem, o bac. Për i karakterit. Semi e ka lanë që ty akauntin ka iko kush. Ka, ka komentoj në Alex, mendoj që shpresa është më gjupe si që po dalin do magjupe që shohin andra, ju shkoj andrru në magjupeve, edhe ju shkoj me account fake, a kupton? Del dikush me një account fake, një magjupës atje edhe del edhe çka po lypte live i jem edhe fillon bla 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 bla. Kjo nuk ka magjupe, kjo është e pejës. S'ka dresh me të kuptu se ti e zhu gurin në shtënë dhe shkët pale ku dreshin më rënë rëtë. Pa të ku dreqin bjen thuj. Ej, zë. Po Sem, se se ka hap ma atë dritarin që kënoj njerëzit o vlla, nga 400-500 këmë ershin o ziu. I shkujt ai ditë se i shkujt ai ditë unë, i thash atë fit kënoj dhe unë o vllai. Problema, bo qa flasin këto femra në TikTok për bazën, apo se duan me kap në i, thojnë hajtë të themi në i gjë që Ajtare në Turki jo sem, se me datë 10 vje shpresë, rëpt. Për bes komik në Nairobi në Afrikë se pat Afrikë, frikë për frikë i ka në Afrikë. E, me cilën datë vijon në Alex, e? Me datë 10. Se e kom harru. Se harrojon. O, zot. Sem! A shkoj me datën 10 bashk? Te Aleksi dhe te Rudi. Nëse më garanton diçka Aleksi po, po unë me Aleksi me Rudi s'kom çka me nejt. Ja shiva ro, po kam këtë banka qëtu e më fik zoti, se në pishin isha hedh. E, ba, bljak, shkone. E, ta lumsha. Qështu ka burra pe e oj shpres. Bre, u knoqe, Oj shpres. u knoqe. Oj shpres, nuk ka kështu. Terapist mira ne nga Turqia dhe me i drejtu kurrizin. rë. Jo, une, a di qka, une, kur të vi me këta tret, une po t'i hi, ti, krejt ftyrës e krejt mo dal pa filter, edhe Aleksin peshtime për flok, mo po të bohem ku. Sa, sa persona jeni këtu të, të shpresa që jeni të pejës? Pa ja kemi sa kom. Por të madhe i shkon kjo peja dhe rëpt, ha. Unë, unë. Pas, I pas ka hy detit në kom kjo, zio. Fort e madhe rëpt të shtëpisë. Alex, unë të kom tregu që jam Rugovejk. Ta lumsha. A jeni taku në herë me, me Semin me pika apo shpres? Po me Semin po. Je taku, ha? E ke taku ba, se pa, ke taku ba, se- ka qenë Dubai kjo më vllai. Kam qenë Jo, në Dubai, jo. E kum taku, e kum taku në Zvicër. Në Zvicër. Sa herë që shkoj te shtëpia në Zvicër, nala e pika i kafë me të 5 minuta dhe jeci, punës tem. Pse thoshe ti e kur të kam pyetur se kam taku? Unë, asnjëherë s'kom thonë se kam taku. Kujtohu. Jo, jo, mos rrej, mos rrej, mos rrej. A se jam live, mos fol. Bile për kundra, herën e fundit mi ka Okej, okay, shë, Në qarë numri, se se pash. 3.8. 3.8, po boll mirë, haj. Kur mira ti ishin 3. Po 3.8, po boll amër edhe 3. 3800 fitoi Alban Nikolla është tash. Po zio, po na karikot kapim dhe ne në i lekër, burr. E fiku rëp të shtëpisë, e fiku fitoi 3800 trade, e fiku direkt. E në gjutë edhe vetë se mrapa në thëni, jo po këne, jo po anej. Rëp ti fitoi 3800. Po Semi, ja ka los në herë kështu e zio? Është ide ka Semi me lojën a plak, unë du me lutë në herë me Semin bigjoz o vlla në kazino. Pa le si mund të lozish ky kazinor. Vdes i herë rëp me lutë me ta në kazino. E kam pa shaka. Po se, ma jena të ikë Monte Carlo, rëp të shtëpisë. Masi që të kthehemi. Ban be, Po, po, po. hajde ikim, për zotin, hajde ta provojmë, hajde shife një herë. Si i lanë lek të TikTokut unë pa i prek hish. Po, pije ti provoj unë. Ha? Pije se shërbejnë i provoj. Hajde, hajde, hajde ta provojmë. Slo, se jemi slo zotzi, apo slos, po një natë të lozim, e kena pa thonë, rëp, dëshkojmë, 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 dëshkojmë. E kam gatru me Semin për çështjen e Se Semi thoj ka është ta marr Katari, unë i thëshim ata marr Izraeli, po doli i Katarit e i kërkova falje. Merrni dhe kozakun. Ta shifni kozakun të... Iku shpresë rëp shpije të fol në privat. Sheni të bon. Sheni të bon, se s'bom gjamë. More e zotruna. Inshallah. Unë më e kom një, unë e kom një jetë normal që të thrasin njerëzit. A kupton? Njerëzit. Njerëzit e mi, e, normal. Po, po. E di kë duhet marrësh ti o zio, Klevis Çelën. O, zot që në bra Aleksin, po, po. Angjon o zio. Hmm. Klevis Çela duhet Monte Carlo. E Klevisi në burg, ç'tidhje ka Klevisi, pse e fut Klevisin të më burra, ena të bë muhabet ne. Po më thirr edhe ti mu më vllai. Po ne ena të bë muhabet ne dy. Po pra, thash unë ta marrim dhe atë se është i mirë. Po nuk është këtu ai më vlla. Po shpresa, ana i gjatë që s'shkon se ti ku ftyra. Po, ti ku ftyra, ça gabimi bone, pash zotin. Ai nuk pra ju normal. Ma si është bre, a, dhiti, ro. A neve do me na i fut, nena për të nxjerrë sytë, ro. Pasha të madhe. Mu po Po nënë e motrët ndroj fytyra pra më vdek familja. më bre me një shoqe teme se E, shoqja leshit. se në e në masazh m- ka thirrë dhe mu i thash që s'muj marrë. Po, po. Besova, mos fol më. Edhe unë e besova. Qatë numrin, qatë numrin që për shku, si pa ma thune kozak. Pas ka një numër. Naj, naj, nuk kom këtë numër, këtë kom, nuk kom. Kozak, kozak, qyre për me tregu, për me tregu, për me tregu që e kom numrin tjetër, qyre kur, kur, kur e qes në privat. Ja, Semi është më vdekshin, ro. Me Semun merë, me Semun, me Semin meru ti, me Semin. Ej, ej, ma, të lutem. Pa, pa, vash, është baca. Gallzoj, vlla, gallzoj si ç'kam kjo, vlla. King me vepra, thot njoni, ro. Po, ane, po, Normal, normal. Po sa shpet i re mërë sem. Për të asë ja u vërtetu që sot u shku me mu. Jo, bre, o, jo, një kam. Unë një numër e kam. Këtu, për seriozisht, të ma shkruaj të shoqja jeme, ata boj edhe ty, se po shkoj me mamën tem, i thash jo, edhe dash mi shkru këto në Instagram se nuk po muj numër mi shkru. Ti sigurisht je në WhatsApp, çfarë? Jo, s'jam në WhatsApp. Po unë të pash nga syze se reflekton budallaqe. Jo, kujtë ti këtu. Atë gjonë, është presa. Ha, Të reflektuan syzet. Të budalle. e, e, Jan- e, të reflektuan syzet, me ti e çka po shkruaj, çka po bëj. Jem ti mua dhe ty s'intereson. Jo, ty s'të intereson, qa do ti? Për më pse i fut turit vene pa vene, o plak? Jo, ti the o zio, pastaj fillova unë. Po plak, unë të thash, të përgjigje, si fola, s'dash me thonë, ti insistove. Jo, unë s'insistova, insist, insistove ti, pastaj fola unë. Por e ku i më insistova unë? Se di sa ta një herë në e kështu një energji negative shta, se di inshallah s'plas na i bombë. Jo, pasha zotin, zot. Jo, pasha Jo, për me, jo, për juve nuk e di, po për me, jo. Për neve jo, jo. Ha? Ja, për me nuk ashtu, po unë normal më i kom gjonat e mia, edhe ti o Alex, a i ki gjonat e tua privatësi? Që cili i ka? Mos ja fut një Do të ka. them të kanë gjamër shok për në motër. Ti më marrë, po që të me cigare dhe të kjere. Se do është është Sa bloga kam bo. Iqe dhe këtë anakondën e karit. Unë je tash pa, pa cigara, për sheh, jam pa pi shumë cigare. Alex, a pi cigaren ti? Shumë. Po, a? Ti kozak? Nuk e pi, po e ha. Ah, okej. Se, se bo, se e di që e pi. Se e kemi pi ka një. Se keni pi në një. Ka një cigare, ka një kafe, po. Per mu pi, pihen langjet, cigarja thuthet. Ai, po nuk po ashtu. Kur i kom hup ato lekë të mëdhaja me një budall italian që s'ja pranova ofertën. E ma e menër. Me siguri. Jo, ka lyp 3 milione 630 mijë euro transport të vëlla, me sigurim. Ta? 3 milione 630 mijë euro. Për një transport, o Sam, ha? Po është një transport, po janë transporte të mëdhaja. O gëza, ka në gjonër. Qa mund të kishe bo me shatë lekë, o koz? Po ti kisha, unë si ja tregoja unë. Ej, djema tregon një verës ë, Kur s'kena me i pas aq lek sa ka Semi o zio. e në deti tregon një ë, ku muj me shku diku mirë. Ti kisha lek të Semit 10 vjet të jetër doja. Në Nairobi. Ka i të dasht me pytër. Në Shqipëri po menoj, në Shqipëri një, po i Kosove. Ku është diku mirë? Qa, ku, ku do me shku? Në Shqipëri, diku në deti. Me bodet, ik te Green Coasti. Ja, Green Coast është shtrejt. Se unë e parë edhe njerëz të mirë. Po mirë pra, ik. Deti më i miri. Ku? Ku shkushe? Ku është ai vend? Ja, ndorësi. Herën E di ku të shko- e di ku të shkosh ti. E, po do me bë plazh të lirë, do, do shkosh atje. Për mi vjet. E kam pa shaka për zotin, po do plazh të mirë në Divjak, edhe të lirë. Dhe familjar. Krejt familjar, Divjak, shazlloni Ti edhe 3000 për lek, familje. Ja, ja. edhe shazllonin e ke A, 3000 do ma, lek. do mu dridh pak. Jo vetë se mu dridh, jo. Vjet kam qenë në Empire, nëse di ku është Empire, e në është shumë mirë. Aha, që ka ta hedh të Semi, mi dhon mendim Semi, jo Semi, jepi një mendim, o vlla. Ja, ja, s'jam ka e hedhë të sime, po të cili se. Aha, që ka të hedh larg e larg që t'ja paguj Jo krejt Semi. komentet o budall të na se ta Ja, kuptu. ja, une... Ah, që ka të e thënë gjasme që t'ja, t'ja pagu ka Semi, ja, se kuptova. Keni Më semi, fal, po, si- jo, jo. se kuptova. Po i dini ma mirë se jeni nga Shqipëria, i dini vendet ma bukur. Po hajde, Po pse hajde. pikërisht tani që erdhi Semi e bëre këtë muhabet? Po pse tash më tash ë, më pyetën, Unë e kena dy orë live, këtu, pse se bëre çfarë? po më shkruajtën këtu edhe më rëndër ndërmend, çe? Dhurat për verë. Qa keni për me bisedu diçka? Apo ju keni noti? Ose ik në Samil. Kisha propozu si vjet mos me shku Se? në pushim në Shqipëri, sidomos në gusht. Jo në gusht, jo, në gusht nuk po. Pse bat ngusht? Unë e ti mi dhanë gjanat një vjet përpara, një një muj përpara, dy muj përpara. Në Shiva nanën e kam pas fund korrikut, mu u kthy, jam ta e shty deri në tetor. Jo, unë në gusht jam këtu, do të më kthy patjetër. Kem që ta me anglisht ty po gjujnë, mu s'po më gjujnë, s'unë si njoh. Jo, more, po në pekrysha, pekrysha detin në, në Turkin po drum. Del në balkon, më shkon po drum. Jam po drum, po drum. Po pekrysha detin. E shia nanën të akuzohesh pa faj. Gjamat keshe më dunja nuk ka. Te, çka u akuzove tash? Ti mirë ta boj. Ha Sam? Ti mirë ta boj. Roptan jeta më ka shku akuza pa faj. Dale bëj be më kura unë. Ti e lyp vetë. E lypi pak, ha? Ah. O Zio, ti ki vlla jot, o bac. Shumë respekt e. A Ore, ti ke po tatuazhi si jena ta lanë, o kos. Po pra, A këta ka thonë medala, jo, jo, jo për kokë çunit apo jo. a Kam terrorist në dat, muzikë. kam datëlindjen e djalit apo po, okay, po rrimë për Ta dini ty. djalit herët është. Jo, më kush më mëson mu me ik, E, më bac, kosa, atë thonë, o grosh. vlla. E, a Jam je unë ashtu tipi që më thot kush mu me ik, o vlla, nga ty. Kush ka më thënë mu nga ik nga ty nga Aleksi, o vlla. Edhe plaku ime më thon ik rëpsiki. O, se më kam put ky Wilsoni. Me qa ti bëj Semi, më puth Wilsoni, thot. O kam put Presa. Wilsoni. Presa, ose bën në moderator përgjithshëm, se po ofendoj Një që a tha, rob, të kos, a e në o mik. O mik, a e në o kos. O Mervan, e, njerëzit që ofendojnë heke. Se, ma kam put ky Wilsoni. Tani me tatuazhin qa të bëj, o baca? Se am na ba Allah rëp shpina se kena bo. Ne shaka të egzagerume se pas kem ranë në dy drina, nga ministri Vete kozi na je i pejes, i pejes jena. Na ba Allah E Peja është mega luks. S'kam shku një herë në Pejë, o zi, Europë. A, a ke qenë ti? Jo rëp shpi, unë jam të lyt trade, o budallaj. Unë jam trade. Jo, mos se... Trade. O, nuk e di çka ka thënë ma herët. Qa u bë të trending, o zi? Na karikove pra zio në i njëshër. Profet Semi na qet me në trading, o vlla, në trading. Ha, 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 ha. Hej, au hi, e, semin trading? Po qa lidhje ka se me... Jo, kom hi të dërgone, mos kom hi krejt, hala. Përshëndetje Bruno. Edhe unë jam vllaqko. Sem, unë Aleksën e kam vllaqko. Kozakës mu e bëj vllaqko se Kozak është intrigant. Po më nguc. E Semin qa Se e më ke? qajnë, po Semin qa e ke? Semin e kam kushëri. Preke hunën nëse ke kushëri. Apo, Po se më kallzoj u bre. do, do gifte se na kanë akuzu që ja kanë vjedh gifte dikujt tjetër, unë që tri vjet jam duke bërë unë platformë, na kanë thënë dje që i kena vjedh gifte. Kena kopju. Është hap, është hap. Tim se ju. Është apo është apo ku a? Ua. Ha? Ku është Datë, të mare. bëjmë bëjmë një lek aty o bacë. Ha? Rëp do ketë lek aty, me thas. Do ta bëj do ta bëj një lojë, një lojë shumë të fuqishme. Kujt? Në gërgër. Do e bësh ti? Po. Pse mos ta bësh, po se bën e ti, kush ka me e bë? Fillon pronari në karikon, që janë në karikon Aleksi. Edhe të marrë. Kur të hapet pra burrë pas ai Si si? Fillon fillon pronarit në karikon që shkarikohesh ti ku lun në TikTok. Në në motor, Ti gjy vetës. më do lek ajo punës a. Me pronari, cili janë pronari aty? Lek skem e, i karikojmë me kështu me karta me karta të vjedhme. Cili janë pronari aty? Qaj që s'ta ka bo deri atë punë, ma ke thonë vetë, privat. Nga. Ja hoqa, hoqa blok. Po le. E sot në telefon, unë ishim ma shumë pulat, tu më rritë se e dhe të dha, kur largohesh prej, ko, prej koçakit pulave dhe në telefon, se s'jam ka ti gja. Nërëp? Ha? Dhe ka ha, ka dhe mutiti, sup, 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 që ka ha? Më pëlqen, çokoladë. Ai, ai, që ka ha. Më bje sheqeri, kam qef kem shumë jam lë shpresë. Po, të kom, të kom thonë diçka. Te i pashëm nuk jam, po jamël jam. Po sef, ose di më kush ka bë më vllai, kanë bë ca legena burr. Kanë blloku gjithë njerëzit e burr. Ju re moderatora legena që bllokoni njerëz pa arsye. Ju hort derri, ju hort. Lerë ju qelpësira në leni rehat. Gjan, Fen këtë fjalë, o Gjan. Varion, është akaunti i ri, ma mbyllën ata të lojës, vëlla. Si ta Ta mbyllën? bëllë. E mbyllën? E çka Me gjithë lek mrena. me, me lekt? Do fitim gashi. E gjujta një 15.000 atë natë, hupën një 15.000. No. Për zotën, po më i shpres. Ja pas ka futë Olin. Ora, e di që më ka bo TikToku. Më ka denu atë natë, pse kam bërtitë kështu, më ka maj 6.000, 7.000 dollar. Runi seriosisht, kur boni na i pa drejt edhe merrni restriction, ju dënoke TikToku. Unë kam marrë të majke lek. U bon 6 muaj kjo punë që është këtu. Unë nuk, nuk e kam pa vu re, dhe rob dhe vuna re aty, shof unë pik, shof lek, e thash me vete, s'ka mundësi, o vlla. Pse nuk lejon me bërtit? Ja, mu bo agresiv, jo. E vallahi Po nuk. zafe e din këtë punë. Po nemes. Yes, yes, ma kam. Koçakit ja vëj me tjerën. Ale seriozisht ti qartë është fort këtë kuqësh, këtë damar dosh. O shpres, do gjo, që ky account u ta kallzoj, se s'më le as me heq lek, as me i kthy as kurgja. Keq e mirë i kam bo 1000 dollar. Po që ky account akoma sa ta më pranu verifikimin. A sa gjëna mi hum 1000 dollar? Jo normal, që është gjëna. Por zotën e gjëna. Vallaj. Po edhe pa ta sri se vdes për famë, më shpres. Te mos me pa dek për famë, ty ben kisha net qëtu me tyje. A që është ato 03 ja zi? Nuk e si kozaku. Po një lloje, ne. Ne mes. Po na bo viroz, o i shpres. E ke pa, kur luj robi bixhoz, plus sa dush ta një jetën rulet, s'un fiton dot, nuk harroje se fiton rulet. E ke 11% me 89% hums. Unë i di krejt rregullat e kazinove. Krejt. Po unë shkoj prap aty. Kam lanë 640.000 pasha Allah unë shtash. E po ti ke thonë që e kom lanë, pse tash? Për 4 ditë shkova i lash. Edhe ika për Dubai direkt, kam pre biletën direkt, se, se thash do e bëj mutin më ta, Po a ke thonë që du me lanë, e kom lanë. e kam pas lanë e, e hangra, ç'a të bëj? Shqipëria më shkatron në shpresë. 21 vjetë më ka shkatru. 21 vjetë. Aparata s'luj s'më intereso. Ruleta vdes për ta. Kur s'kam lek shumë, luj blackjack. Se shijoj blackjack. Blackjack o lojë e bukur o xhiro. Vdes për rulet. Dej kun bie. Dej kun. Jo mos e rulet lotësh e bukur ti. Për shembull, kur t'isha unë, sikur t'isha beqar për parë, a do të thonë flasim para 20 vjetëve. A një 20 vjetë dhe thu ti që i ke ku me ditë zoti, ko ke kopa 12 vjetë, qysh? E Po për zotin unë jam feju e, 17 vjeç, 18 vjeç. A nëse dhe unë jam feju të 12 vjeç për ata, po. Po unë po para 20 vjetëve pra, se qysh mas 20 Whisky, shko, shko komentoj të dikush tjetër kësi komente. Po, po, Luj me t'jashtë me to i rafshit. Luj o të kuqe të zezë, 9, 8, 1, 17, 19, 36, pllakën e mesit, tek çift. Nuk e luj dot me numra, veç kur ve kot. Se ma ke lujti ndonjëherë? Kum lujt me motrat e shtyne që pi bëjnë. Pre, Unë i thom, unë i thom a ke lujt. Po ti pse, pse, po kum lujt, kum lujt, po po të tregoj qysh luhet se kur shkojsh aty, duhesh me pas femna për rreth. Edhe i majsha në pren, motrat e do negative. Ora, ajo duhet. Ajo fiks e ka Semi. O Sem e kishin, e kishin arrestu njanin shtash, Bigjo G. Si ai nuk kam pa. Veselit. Ej, ta bëj pyetje me qenë se fole për Bixhozin. A është ai Turqi hala aty? E kanë arrestu o Sem. I arrestun 500 milion euro vetëm USDT, në USDT, në wallet 500 milion euro. E kishin arrestu shtash. Po shneu zio. Nuk, nuk e di. Për lojna fati, s'di se qa i kishin graku për sipër. O plak, me lanë 2 milion, 5 milion, 8 milion, 3 milion, për 20 minuta, 10 minuta, i gjysë ore veç ata kam pa. Qa Në karrierën thua? teme, mbi gjozën s'kam pa. Qa thua? I shmenër. Po si ka I shmen. Për taksa e pas kanë, a se di se qa. 500 milionara vetëm wallet, o mek. Vesh një dheç në ta na kish dhënë ne një dheç, ta kish na fut në trade, po për kokë të ropë, 50 milion lira. Për që të punë thojnë se shko leku të leku. Tani si përfundimisht do na karikos mua dhe shpresë. Ka herë ma i madh. Të prish pazarin ky miku rëp të shtëpisë. O, zot. Nana e motrës ky të prish pazarin, mos kërkoni treshe kë unë, unë jam miku. Unë limit rëp. Jo, jo, se po do m'ja bu. Pa limit o zio, vetëm hap gojën. Rëp të se ma i t'ja dha një 5.000 dollar kozakut. Ma shumë. Ja, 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 ma ja, nuk, ne mos e ka s'me bacën. Pse rë? Mos e ti marrën lek bacës me los bixhoz. Pa ja. Rëp 5 këshën e funit që kam ta jap. Se unë Jo, qash jo, kam nuk, po s'ta 5.000 marr, dollar. jo, më vdek familja s'ta marr. Po jo, apo si të merr kam unë ty lekët të los bixhoz me lekët e tuaja. Po sa më rrot kari? S'shkon e mua. Po i të loser, janë shumë djem mirë, unë i kam respekt për të fortër. Po. Me njerëz të mirë, të respektueshëm shumë. Qa ka se jemi se ja thu? Shkruan shpresa në Instagram. Jo. Shkrujta unë, a mu përgjigje, apo i u përgjigj dikujt tjetër. Jo, s'm ke shkru ti mu në Instagram. Ku ke shkru ti mu në Instagram? E kush do të përgjigj në emën tonë? Si? Kush do të përgjigj në emën tonë? Jo. Por pse shani më burë, qa fitoni si shani? Shta du me di, qa fiton? Okej, shaka me bo, po, qa fitoni si shani? I mot madh, shi si e shef, shi qa shikimi i ka bo. O baba këto një teta. O Sam, qa bone? Baba këtu ka probleme me pishinë. Tha jam pas Aleksit pishinë duke do të madhe. Thash bane qia rëp. Po i thash, tha rëp, tha sa të mlan, tha me arë. I thash hajde, hajde. Hajde një dhe ditë. Tha jo, nuk vi pas Semi. Jo, jam të folë me dika tjetër. Aha. Sa e ke pishinën o daj, po sa jemi o daj rëp, që? A është e thellë zio? Bolle fella rëp, më? Gjaga shu si e cekët. Jo, rëp, po shpiti pastër. Jo, duket për ujit. O, baba këto. Kretë sikur janë ashtu më live. E di sa mërzit shpresë rëp. Jo, për zote. Shpresë nëse kena bërë e gabim shok, na thuj se mund ta rikuperojmë sa jena ashtu. Po kjo zio, pse ka vënë emrin tani Trending King, nivel 37? Pse se ka pas më para? Se një, kush është ky? Se di. Se di rëp. S'ka lidhje mër vlla, unë sa më shumë të bëjnë trade, krejt njerëz tër. Bëjnë trade real o vlla. Qa lidhje ka? Po shallah unë nuk du që të bëjnë krejt trade real. Po jo me shku mi u bo gola njerëz. Gola me rafushat. Ja u bojnë gola o vlla. Gjysë rafushat është më i bukur e zio. Ku i kanë bo që 17 vjet, e s'po bo kanë sot. Te sa dush njerëz të ri. Rioti jam. Po qa lidhje ka Rioti me? O, Rioti që ka Rioti. Mm.